themi një herë. Përshëndetje dhe mirë mëngjeset, gjithë juve dashur shikues, mirë se po takojmë në pjesën e fundit të emisionit Ora 7 Klan Kosova. Uroj një javë të mbarë për gjithë juve, me qenë se sot është e hënë. Trego pak që po të ngucin nga mermolat. Do të ngucin nga mermolat, veç më se smujmë ja u kthy kështu. Live kur jam edhe e bën. Ja, ja, ja. Mi mëngjesi, mi mëngjesi, si je. Ula pak se të ndite në kumë. Po s'ki faj, ishe lodhë. Po dhe? Ishe lodhë. Ja, 3-4 herë këm fulla, 5 herë, iso se më mojnë men. E, se te kena pak ma shyret. Ma shyret? Se te kena mi zgjedh Mister Shqiptarin. Po... E kena 2 zgjedhje, po dhe opcionin e 3 më nësh me dhonë, a vëdim? Më nësh me thonë për shemblë, a është maj bukur Edi Rama, Albin Kurti, që kene opcionin e tjetër edhe kene këtë Abazovicin. Abazovicin? Po, që kene qef, dritoni. Abazovicin diçka jo ka aftovë, lako gjenë par kulere. Jo, kulere, po tashti frizurën për lepshin. Po që ato dhe frizura, do të qash vjeqar, nga uqin. Aman, aman, gondje. Po, e taman, feministë. Hajde, shpejt e kyqim. E, më sarënë që... Kushdo që telefonon dhe ta fitoj edhe pakun e njimi të vëz, i cila i ka dikurë 3.000 kanale, 300 shqiptare, 40 sportive, po të njëjtë në ku. Dutë me përmenë që e kene edhe diqka shumë të rëndësishme, e që gjithë abonuës të eri, cilë vinë prej diasporës, platforma televizive, kanaleve shqiptare në diaspor, ka filluar lojën e madhe, shpërblyse duke ju ofrua shansin gjithë klientve, që abonohën në pakon e njimi të vëz të bëhen fitues të shpërblimeve. Zdo muj ka më dhonë ka një Dacia, Sandero, edhe në fund vitit një Banes. Banes, ej, Banes në Prishtinë, bashkadetarë, më së harëni. Banes në kryçtas, kine vojnë në kërët. Në edhe kërë dhe Banes, në ashtë në mundi me fitu. Në ashtë të ju bjenë, se djetë. Milat, të kemi një telefonus, po para se me inkuadru telefonusin, po të mbajmë veç pak së është një lajmë shumë rëndësi e dim për Sunny Hillin. Sunny Hill, pra, do të rikthehet në krye qytetë, në Prishtinën tonë të bukur, do të ndohet pra në mes të Tiranës dhe Prishtinës. Sot gjithë shka po në ndohen me Shqiprinë, Milat? Në ka nërda ta... Në ka ardhë mishtë nga Tirana. Mishtë nga Tirana, po kush është më i bukur? Kush është më i bukur? Kush është më i bukur? Jep një vlerësimin, as gjedhëm mes shqiptarin. Zëtri Bazaj, si a jemi, shpet një vlerësim, kush fitën? Kush është më i bukur? O, afro zonin, o, Zëtri Bazaj, jo ti më i bukur, se si e? Jo, unë jam më i bukur. Për bes nuk jem më i bukur. E, Andrejët. Jo, falemderit, për nuk e më i bukre. Për dhe 100 vjetë e fundit është Albini, nga vjeket. Albini, ashtë kruje, gondja. 100 vjetë e fundit, qeveri më të mirë, publë shqiptar, kur një vjetë. Jo, qeveri, jo, njeri, jo, qeveri. Ma i bukre, ma i bukre. Jo, bukuri, për me thalat të virat i ka. Kosh, Albini, ja? Se Roma o problem, se Roma zdo të mja prej të eshat, a vëtët boja. Jo, jo, Albini ka kështë standart. Ja, me si heka tesat vëlloj, ngëm. U kry, u kry, një voçka për Albinin. Faleminderit shumë, Zotri Bozaj. Bravo. Shpejt, shpejt, tap. Unë e kësha votu për Romën. Shkru e dhe një vot për Romën, hajde. Shkru e dhe një 100 vjetë ma i mirë. Albin Kurti të në kësha me thonë që 100 vjetë ma të mirë se Edi Rama. Hajde, unë e Abazovicit për apë një. Po se kemë lista bazovishe. Ani dhe, opcion 3 për dojnë, hajtë. Dikush ka mënet me lypë dhe nëjë sen tjetër. Hajtë edhe bazovishe, dhe shkrujmë qëto. Po shamës ta liberishën. Jo, regjia votom për Isa Mustafën. Isa Mustafën, okej, okej, Isa Mustafën. Okej, kemë një telefonuar tjetër. Hajtë, shpejt. Shpejt e shpejt. Albini, Rama, apo pse jo nëse mendoni për abazovishe? Nëse mendoni edhe nëjë opcionale. Kushë më i bukër? Kush është maj fort, Milot Shtrot? Ja, maj bukër, maj fort, ja, maj fort, ja, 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 maj bukër. E kësë të vio në emision. Fyre, edhe kanë ndryshu. Alo, përshëndetje, apë nga dëgjon. Alo, alo, përshëndetje, mërë mëndjesi. Përshëndetje, përshëndetje, si e në ajni mirë, si kalëni. Tlutëm një vlerësim nga eksperti i bukuris, zëtri e ferke, na të rego si pjesë marës në shumë event e bukurije, na të rego kush është me i bugur, Albini apo Edi Rama, apo ke edhe nëjë opcion tjetër, të lutëm? Për mafësi, për bugori, për krejtë, është Edi Rama. Edi Rama, ma i bugura? Okej.
Faleminderit shumë, përshëndesim shumë, ka ndryshuar rregullat e lojës, nuk po vlerësohet më vezgjatësia, vëdën. Tash ti po vlerësohet edhe pak mendja preste, udhëtimet e gjithçka tjetër. Faleminderit shumë. Garderoba, stili. Po, Edi Rama është me shumë shije, është. Me shumë shije, po, është. Është vërtet. Këtë arsye, e vërtet po. Shpallet fitu. Ama Albini ka edhe 7 vjet. Mund drejt. Po, Albini, kako. Seriozisht, nuk po të më thonë që është i bukur, se është i lezetshëm. I lezetshëm. Dhe Albini është i lezetshëm. Albini i lezetshëm. Hajde, shkojmë me tjetrin. A kemi dikon? Milot, është lezetshëm. Po, i lezetshëm. Se këtë fjalë lezetshëm e përdor shumë, edhe më mërmanja që te den kuptimin e saj më mirë se kërkush në këtë. Cute. Cute. Është cute. Cute është Albini. Simpatik. Simpatik. Alo, përshëndetje të Kosovës, mos na therrni Kosovën. Më shumë. Jo, diaspora. Vetëm për diaspora thërret është nalë një Kosovën, mëse që një Kosovën. Kosova e ka momentin të kloja shpërblysë, na kemë nevoj vëlla për shpërblime, s'kemë nevoj me të zgjedhë ma të bukren. E këna zgjedhë në fakt këtu ma të bukren. Qërë Adriatiku të ja tregu, Edi Ramës fotografin e ora 7. Alo. Mirë dita. A jeni mirë? Mirë jena, që shete? Mirë bretonra. Një pytje e kemi për juve, zotrim. A këni telefonu më herët a jo të rubrika diaspora të ret? Po, jo, Qamil Pagarusha. O, Qamil. Bravo. Zotri Qamil. Si e? Shpet një mendim të ndi. Ku shumë a i bukur? Albini. Po, bën ofertë tash, s'po flasim ma i mirë. Ja, mësë ja imponoj ditë e tua tash. Po, mire ki. Albini, mua më do këtë si... Ma i miri, atash... E vërtet, është edhe pajtaj, mendimit të në të ndonë. Pse është ma i miri, pse është ma i bukur? Ma i miri është që veçant hini kë, kreti në reqi punë, qësh është ma mirë? Qësh është ma mirë, a? Po, okej. Edhe i bukur, edhe i bukur, i gotë, i mirë, tanët. Bravo, ukry. Faleminderit shumë, e vlerësojna shumë se jena të ishin u notat. Shkruja aty Albini. Albini, Rama, jënë Baraz. Baraz, shkujme kemi shikues të ndëruar dheri në përfundimin e Mr. Albania, Mr. Shqiptari. I kemi dikuar edhe 15 minuta ko të ndëruar më shpet. Alo, përshëndetje. Ta pishëneve në imin. Në im, Albini apo Rama? Albini me fa Rama, Albini. Albini, ditën e mirë, faleminderit shumë, përshëndesim shumë. E kështë të shpejt kur jeni makna. Vështë të këshyri me du të fitu dikës? Ani, a i lajmë rodë vetë, në stanin të ju, për shpërblime. Për nimi të vi. Nimi të vë, du të nalim në njënin. Ani, lajmë rodë, kalëzë që s'ke fitu dhe fitoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Kushtë telefonon? Je. Qërmija, seni jo. Valojnë, era për vjenë Albin, në bost mua betit era Albin, vota shkëm për Albin. Po, s'ko tjetër, Albini, edhe s'ko tjetër. Shkruje, okej, Albini, pëse është Albini, ajde, po du me ditë mendimin tonë? Po, hajde. Pëse është Albini? Në jam një luft, që shme thonë një non që kom vujtë në luft. Po. Edhe nuk e ka ditë kur gjatë luftës se ku jam. Albini ka ditë? Gjatë luftës, Albini ka qenë akoma student. Edhe në banes të Albinit, edhe në banes ati Dogollit, ja kom harru emnin Bujar Dogollit. Po, Bujar Dogollit. E kom që një numër telefoni për në Berish, edhe kom lajmru familjen për mes Albinit, e kom lajmru familjen që jam gjallë, se ka ditë kush, masa ne ka në ordhë një gazetar ka ordhë. Pas ka arsyrë shumë fort zonjë me përkroa dhe në përshtet Albinin. Por nuk është puna veç që me morë një pushke me dollë, por Albini ka qenë gjithmonë iniciator si gjatë luftës bëmirës, si tash, si punëtor, si gjithë ati ka, si vujtje, si tana. Gjithë kosh... Faleminderit shumë, Zoj,
A ki fitu një mi të vënë, pakun, a i e Kosovës, a i gotje? Jo, valo, e Kosovës jam. Ku jetën? Jetë jashtë. E, gëmë, gëmë, zërë, masi të përfundën bisedën, e shkruun emnin tënë, mbi emnin, e-mail adresën, numri telefonit edhe adresën ku banën. Faleminderit shumë, ju përshëndes nga Zemra. Edhe ju dërgojmë, edhe ju kontaktojnë edhe prej nimi të vës, e keni edhe direkt, heni edhe në lojnë shpërblyse. Lojnë shpërblyse, për një shmem tjetër. Faleminderit shumë, ditën e mirë, ju përshëndes nga Zemra. Tongë, tongë, edhe ne të përshëndesim nga Zemra. Mirë është një zonjë që normalisht 10 herë këtë me mujtë e kishë votu Albinim, shkak se ka një lidhe shumë emocionale të kosë luftës, ashtu si kurse kemi edhe shumë të tjerë që kanë lidhe me personat të ndryshëm. E kemi edhe një telefonuës tjetër e në kuadrojmë. Sa sa e në? A u, sa sa. Fale, fale. Kemi e përsi, 4-2. 4-2. Shëndetje. 4-2 për Albinin. Për mistë, ujëna të zgjënë mistër Albinia. Alo, alo. Apo të gjojemi? Po, s'ki nevojme nga të gjojemi për mes televizorit, nga të gjojemi për mes telefonit. Kështu flitët që e dim nga, po? Po, po, Aniva, se kënë të folë shumë gërnaqat të diasporës. Kush bre? Gërnaqat! Tja e gërnaqat? A e diasporës? Plus je në emision, nuk besoj që ishtë dashme për ti të shumë. Përveç mi ljotit këto. Bona hajgare, po, shimda ka thonë. Gërnaqat. Veç unë e për tasë të. Përveç milotet, nuk guzon në studia. Mirë. A pes gjedhem? A pes gjedhem, edhe kom pes gjedhem. O, Albin Kurtin. Hajde, qka ka Albin? Qa ka Albin Kurtin? Ju me shkojt e Kosovës, nuk kini normal. Mas ne jo parada, gejave, jo zbën, jo bën. Ju vloj, ju i pëqeni me shkojt. Po ju nuk e dini këto. Nga, më përflasë njerë. Jo, po thamë, i pëlqeni me shkujt, po nuk e dë njësa shumë i pëlqeni me shkujt. Ma shumë po telefonoj me shkujt se femna. Qa është kje përshu? Telefonat i kanë para vetës ma përpara, që dy zoja i patëm. Veq nga, adi që po përgjigjen, o, Albini. Albini, o, keni vot për Albinin, shkën 5-2, 5-2, 5-2. Pa, diaspora është gjithmon me Albin Kurtin, me njerin e meqëm. Bolë kena hekë prej njerëzve të qi që 20 vjetë. Gëmë, gëmë, gëmë. Ideja, na s'pofolim heqë politizim. Na pofolim bukuri. Bukuria. Kush, pa mirë e bukuria, gjitha i meqëm me shkollë njeri, me analfabeta, mos kem punë. Qashtë. Oke, Mr. Albania. Oke, përshëndes. Përshëndesim shumë, qo. Êshtë interesant, miljot, meshku që ka bëni mas meshku i vedhe në fund se pranoni me një parat gejave. Oj, gungje, gungje, ideja është që nasë si në të zhjith Miss Albania. Momentalisht, hajde të premë, të mpës zhjith dhe Miss Albania, të regoj kush pëllaj mruhet. Meshku i të premë? Jo, hajde të këshere. Hajde të këshere. Jo. Pse po supozën pa e ditë? Këme po? Qëtim gërë du të baljen, meshku i të këme po? Ska me thirë me shkuj, se i vjen marë ju vjen. Marë ju vjen. Kujt bëj vjen marë? Ju vjen marë me shkujve me dollë, me thonë. Vjen marë. Ju. E ta është e për me shkuj për me shkuj, femnat për femna. Unë e di, me marën së këtu kejtë. Dohet me qenë edhe femnat me japë mendimin për me shkuj. Femnat e dhujnë mendimin, për dhujnë vete për shamët. Që unë e dhujnë rama, duke shumë bukur. Oj, gungje. Elegant, i gjatë me trokë. Gungje, dhe unë e japë mendimin. Po, ideja është që tjertë në është të asedojnë opinion. O, Albini, bre, Albini, me shkuj të... Hajde, shkuj me tjetërën. Po, me në kry. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Gjermania të... Hajde, Gjermania të, po më do këtë jeme e diramën. E po që pa? Ja, me Albinin. Albini me i mirin botash. Qa? A pëshe, a u lajmëru gruja. Bravo. Se ljubësha fërë... E bërë me i mirin botë me pëtëna. Po, brezoj. A përshë, shkruja, dy shkruja. Dy t'i kom shkru. Jo, dy vota. Dy vota. Po, dhe dhe t'i fërë. Edhe diko shdo me folë. Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi. Po, Albin Kurti është kryesor në Kosovë dhe në Jugoslavi. U, ku, ku, ku. U. Si kom në qizme të më t'ja shti kënë majmuna. Ja, dy vota, dy. Dy, dy. Falderet. Jugoslavis ka, po dy shkojnë, se dy telefonu si patëm. Po, po, dy janë. Ditën e mirë, ju përshëndesim. A kemë ku, Milot? Po, po, kemë edhe pak. Hajde, veç edhe pak.
Eu, do më thonë, lot, sytë për më shkojna, më vishtinë të është shikuës, se kur vjen punat e meshkujt, ju meshkujt. Qone, alo, përshëndetje. Alo. Po, përshëndetje, në kanë për... Po, a jena me klanin bashkë? Po, me po, po, bashkë me klanin, je. Deri në fond tjetës, ha? Ode jam me Romën dhe në fund tjetës. Me Romën? Pa. Me Romën, shkryve një Romës. Përshëndetje, faleminderit shumë, të urojmë një ditë sukseshme. Faleminderit shumë. Tung, tung, faleminderit. Me kënë është kolegu jonë kushtrime? Edi Roma, apo? Po, me Burim Berishën. Po, me Alpinin, bre me Alpinin. Jo, me Burim Berishën. Kush është Burim Berishën? Kryetari Fushkësuvës. Burim Berishën, kur u konë kryetar, Edi Roma u konë artist në Paris. Ja, kryetar u konë. Kryetar i Bashkica. Po. E Albini u konë... Alo, Buvakia dhe njerë. As partiz ka posë Albini, kur u konë kryetar, Burim Berishën. Albini u konë të i rëtëllu... Veturat e Uleksit. Po, veturat e Uleksit, kur u konë Hajde edhe kushtrimi, Edi Roma. Ja, zemrën, kushtrimet, se koshtë. Dhe temën se ma ke shkryt temën. A Bazovicje ti? A Bazovicje. A Bazovicje. Alo, përshëndetje. O, ka dhe pëqen tret. A ka dhe? Alo. Apo dëgjohëm? Përshëndetje. Përshëndetje. O, me Albinin, bra, po. Ja. Gjithse si me Albinin. Me Albinin, me Albinin. Urime, ditën e mirë, faleminderit. Hajde, veç edhe një minutë e kemi. Jo, e prit edhe pak. Jo, po provojmë, po provojmë. Jo, edhe në 6 minuta e kena. U marrë sa dush. 6 porëna? Po, dhe. Po, dhe ta kemi vetëm pas pak. Do ashtë shikos, nëse qëndroni dhe në fund të emisioni tonë, dyku në 10-25 minuta, do të lidhemi me kolegët e deskut informativ, përshkak se do tjetë një takim shumë i rëndësishëm në mes të dy qeverive, qeverisë të Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. E para prakesh në apë zgjedhje më të bukur. O, më sarra që prit shkete marë kurorën, se du të me adhonë misterit. Ajde. Ta më për mledhje. Alo, përshëndetje. Alo, a dëgjohemi? Alo, diaspora? Përshëndetje. Përshëndetje, i lutem na dëgjoni për mes telefonit, ju lutem shumë. Kush telefonon dhe për kë është vota juaj? Hasani nga Gjermania. Hasan, për kë është vota juaj? Për Albin Kurti. Faleminderit shumë, ditën e mirë. Debakel, dhe më thonë, debakel për pësën Edi Roma. A, është ashtu? E vërtet, për e dikon pomë. Shumë. Por, do të presim e telefonus tjerë, me qenë se kemi kohë, dikon rrëdhë edhe rrëdhë. Mësë thirë që ta është përshamu dikush për Italijës ose për Greqisë, nështë ta mundet me kësi pak. Nështë ta mundet me kësi pak, të këshirë. Alo, përshëndetje. Alo. Ajë, dhe qka unë ma ire të diskutova me Milotin këtë në studio edhe me shikuset, kur po thirin me shkojt, edhe për ju thume ka një atë, o, me Albin. Alo, përshëndetje, telefonuset. Përshëndetje. Kush telefonon? Prej Gjermanis. Prej Gjermanis, për Albinin apo për Romën? Për Albinin. Urime? Faleminderit shumë. Ko dert, ani. Parandë, me shku, veç nga një diqka, me boni të tilë gare në Shqipëri. Albini fiton, prapë. Albini, jollo që ka jam. Besëm që fiton Albini. 60% i ka fitu zgjedhje të Edi Roma, po nuk e di nëse merën shumë Albinin. Paramënën e të hi, e në pole position të hi Sali Berisha, që të diqisha, të ketë në pole position. Nuk e di nëse bojnë ndonjë gare tilë në ndonjë televizion të Shqipënisë. Nështë ta mundeni me morë këtë ide, s'ka lidhe, veç letë nga të citojnë pak. Mirë, po më duke që du të mi apë fund këto rubrikës, apo jo, edhe dhe të shojmë Milotin nëse po vjen me qatë kunon, me qenë se kemi dhe lojnë me tjera, 10-38 minuta do të përshëndetemi edhe me shikusit për këtë arsye. Milotin po e presi ma në studio në tërkonë nëse kemi telefonuës dhe inkuadronë. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush telefonon nga cili vend dhe për kë votonim? Dashur shikues, ju lutem shumë, na mirë kuptoni, mos na dëgjoni përmes televizorit. Po krijoni një vështirësi të komunikimit kështu. U mbet kurora. Jemi në kërkim të kunorës. Jemi në kërkim të kunorës.
Mirë, ndërkohë Miloti po e kërkon kunorën, ne po presim tjerë telefonues. Përshëndetje. Alo. Alo, diaspora. Mirë, po më duke që e momentin mi apë fund, apo jo? Ah, okej. Okay. Edhe pak. Hajdeni të doshë. A dhe një vutë për edin, ola. Përshëndetje, kush telefonon? Alo, që keni mori u kështo? Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Unë vetoj për Edi Rome. E, bravo. Roma është bukurosh, për këtë arsye, unë për e duan të gjithi. Miloti. Hajde. Sa shtarën edhe Miloti. Hajde, se ja ki nis me hi ngore dhe te me Edi Romën. Hajde, se kam... Hajde, se të votu, ne. Kam votu për ty, hajde, urdhë rogjë. Të votu një vot e ki. A ki me shku në takim sot, zëtri kriministë? Jo. Do merë një pjesë në takim e s'dy qeverive. Kështë e Miloti i knaqër nga vota e parë që mori në ditën e sot. Bravo, Miloti. Nuk ishte në gorë, heq. Nuk ishte heq në gorë. Mirë, do të presim edhe tjerë telefonues, dhe të sejmi këtu për ta zgjedhën më të bukurin shqiptarë. Nëse më zgjedhin apet, dalë apet. A do dhe një votë për Milotin, bro. A do dhe një votë për Milotin? E heke setrën ta. A kemi të... Përshëndetje nga Gjermania, Fidai Jeshola. Si jeni, zonjë? Mirë, faleminderit. Për kënë shkon vota juaj? Për Albin Kurtin, maj mirë në botës. Bota e malë. Hajde. Përshëndet. Përshëndet. Tonë, tonë, faleminderit. Që të votën e fundi, shkruja Milotit. Jo. Shuj, vazhdojnë. Unë e Abazovici ka një votë. Vështë ka një votë, a ty ja bunë Abazovici. Abazovici ko gjani farë kulere. Shumë ko nevoj për një frizera. Ja, hisë ka nevoj. E për dëzoj për një frizera. Ja, new style. Ajde, zda bukur i rrenë ku nora në kry. Ajo, përshëndetje. Përshëndetje. Kusht telefonon? Ski ashtë për edin. Hajria nga Gjermania. Dhe zunja, Hajria votom për? Për Albin Kurti. E, më gënë, që thë shefem në spëthirin. A demantova. Arsëtot, fem në konë, më votoj për Albin Kurti. Gënë, vesh një a dy, so mja njësë, se masën e shtalën. Gënë, që ato ja njësë, unë e gjithë e pora. Votoj për dikon. E vota jote, a votove? Po, ka votu. Edi Romën. Ma për Edi Romën. Edi Romën. Me qenë se mund pëlqen veshët bukur, është kogjaj bukurash është i gjatë me tropë. E këni po adhën plash? E këni po më plash? Po, të da ka? Nudo e këna po. Nudo. Unë e këmë po nudo. Fotografia ka. Po, Edi Nudo. Edhe e këni po. Skica me po. Po me në. Hajde, vazhdo me tjerë. 2 metra njerë. Skica me po e gënë, në bazosh në e fotografi, zotë në arujtë. Po t'yve. Hajde. Allahe po. Allahe po. Kemi telefonus. Hajde, a kemi edhe në edhe. Kemi telefonus. E fillit, por zotë më se e fillit. Nëse e fillit. Aja, po, aja, është artes me dojë. Jesë më s'ma qelë gujen. Shapantula. Ki po Albinin, në do të regoj. Allo. Allo, përshëndetje. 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 Përshëndetje, moj Bausha prej Zvicrës. Edhe? Vota për Edin, apo? Qëfar Edin mare për atë lukë? Përshëndetje, që në shprej është, sepse është emisioni jonë edhe na nuk lejojmë me fjoj të tila. Okej? Përshëndetje, ditën e mirë, vota jote nuk numrohet. A një veç ka faj? Jo, se një ka veç kesh. Se një të mirë. Na i sen kështa? Ja, konfirmama, a jam e drejt? Që ashtë të thamë? Bravo. Kështu që mëse shfrydzani emisionin tonë. Jo, na këtu jena veç me bëshin rrët, bre. Me knoa që jo më të tjerë, që jo mi krasu me kafsh, kështu që s'kemi nevoj të tila për mbajti me s'il të këshikusit tjerë. Faleminderit për mirë. Faleminderit shumë. Mos në aferë më kur. Me atendencë. Po më duket, kemi edhe pa koha. Në 38 du të me kry. Kemi edhe virale, kemi përshëndet edhe... Hajde edhe një apesgjedhëm këtu, se...
Haide, haide shipe. Haide shipe, ce? Ce mise, mise ion. Haide, haide, haide. Jo, jo, haide. Haide edhe një, edhe një, kysh një edhe një, se ekëm. Përshëndetje. Alo. Për pak të lajnë kuadronë dhe një telefonuas tjetër. E kemi. Alo. Alo, mirë më njështë. Mirë më njështë edhe për ty. Remzia nga Gjermania. Remzia, faleminderit fillimisht që je pjesë e emisionit tonë, po na bën shumë të lumtur me undi. Dhe vota juaj është për? Për Edi Ramën. Opa! Unike, unike për zonit unike, se ke pak ma e qetë. A ta mbyllim këto? Po, po për mbyllim. Hajde, e mbyllim. Hajde, e rezultate? Po, e shohim rezultatit. Ju lutim regjia që në që fëse keni edhe nëj fotografit e Deramës zbashku me Albinin. Po, e kemi, e kemi. Një fotografi mune me gjithë. O, të mgosh. Pa, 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 pa. Avokat kjo, në mënet me na... Jo, kjo është një fotografi regjia. Merë për gjithë. Pak si Ramush Aradina i kështu, ala. A i ka vetë durë të shëtë gjona, a i rinë vëta, a i ka zgjonu. Jo, jo, këtu kiflet i ka shumë. Jo, këtu kiflet. Jo, jo, gëndje, gëndje, gëndje. Bënë jo pak shumë. Edhe që të kiflet. Kiflet, këtë la që në kiflet? Që të kiflet, që të përfumë një në kiflet, po. A përshet që shtimon, pa këtu kiflet i mojnë ka pak. Kiflet të shpanda mire. Edhe rishke. Hajde, hajde njëj votat. Shkojmë. Që kam njëjmë? Njëjmë, njëjmë, hajde. Po janisim me kryeministrin Kosovar, Albin Kurti, i cili ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vota. 12 vota. Ndërka që po fillojmë me kryeministrin Shqiptar Edi Rama, i cili ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, Faleminderi shumë për vlerësimin. Do më thonë një koalicion, zakonisht i treti fiton gjithë këtu. Mos harro që e kemi Abazovici. E kemi edhe një person. Abazovici, unë jam i katërt. Po, e kemi edhe një person që ka marrë një vot pa qenë fare në garës, është Isa Mustafa. Po. Isa Mustafa? Po. Oh, wow, wow, wow. Ka herë kjo vot. Faleminderi shumë. Faleminderi shumë. Ndihem të privilegjuar, faleminderi shumë. Për pak do t'ja dhuroj edhe kurorën atje të veni. Mle dhe qeverit. Shko ta koje edhe shpale mister kështu zyrtarit. Regoj që kejt diaspora është në Albinin. O, edhe, po, si do mos t'u ima shkujtë sirën dhe thojnë, o, Albinin. O, Albinin, Albinin. O, Albinin. Hajde.